Zemra e donatorës së ndjerë 40 vjeçare filloi të rrahej në gjoksin e pacientes 39 vjeçare në orën 11:30 minuta, pas një operacioni të ndërlikuar 5 orësh në klinikën e kardiokirurgjisë. Me këtë ndërhyrje përfundoi me sukses transplantimi i tretë i zemrës në vendin tonë, të cilin e ka realizuar një ekip kardiokirurgësh i përbërë prej. Profesor Dr. Sashko Jovev, akademiku Jean Mitref, Dr. Marian Shokarovski, Dr. Vasil Papestiev dhe Dr. Tanja Andjusheva, si dhe Koordinatoria Nacionale për Transplantim, Dr. Maja Mojsova Mijovska, Ministri Filipqe me status në Facebook. Filloi të rrahë një zemër e re në gjoksin e një gruaje 39 vjeçare, të cilës sot në mëngjes ishte bërë transplantim. Operacioni i rënë zgjati 5 orë, kurse 48 orët e ardhshme janë kritike. Lajmin se operacioni është kryer me sukses i pari e publikoi mjeku Jean Mitref. Kur bëhet fjalë për jetën e njeriut, nuk është me rëndësi a është ditë apo natë, fundjavë apo ditë pune. Ekipi i mjekëve i shoqëruar nga anesteziolog, si dhe një ekip perfuserësh, instrumentistësh, infermierësh, realizuan këtë operacion i cili zgjati rreth 5 orë. Bëhet fjalë për një grua e cila kishte 40 vjet, familja së cilës dha pëlqim që zemra e saj të vazhdoi të rrahej në gjoksin e një gruaje 39 vjeçare. Pritet që gjatë ditës të kryen edhe dy transplantime të veshkave. Kjo është gruaja e parë në vendin tonë që u bë me zemër të re. Në të gjitha tre rastet, edhe kur pacientët ishin burra, dhuruesit e zemrës ishin gra. Dhuruesja e parë e zemrës ishte Emilia Dineva, kurse e dyta Verica Belçovska.